Me përfitimin e këtij grandi, na jena në përfundim të laboratorit të biokimisë për fëmijë, I cili edhe do të shtojë edhe komponentën edukative në firmë. More Than Cup është një ndërfituesit e Boost Kosova 2. Ky grant na ka ndihmuar shumë që startupi ynë të zhvillohet. Si rezultat ne kemi arritur të sigurojmë makineri tryprodhuese, e cila makineri do të na ofrojë mundësinë e trefishimit të kapacitetit ton prodhues. Gjithashtu së shpejti në treg do të kemi kotën ton 200 ml-shë. Kjo është një hap I madh I cili na bën më konkurues në treg, njëtën kohë na I hap dyert për eksport. Tek përmes përfitimit të grantit nga programi Boost Kosovo, kanë ngritur kapacitetet për përdorim të teknologjisë remote sensing, e cila ofron zgjidhje për sfidat bujqësore, përmes incizimeve me dron, përmes kamerave multispektrale. Ky grant na ka ndihmuar kompaninë tonë që të bëjmë dokumentimin e produkteve tona me një qëllim që të arrim të eksportojmë, pra me dokumentim të këtyre produkteve tashmë jemi të gatshëm për tregun e jashtë. Electric Mobility LLC, si përfitues nga Programi Boost faza 2 ka përsunim që në këtë përkraje të shtrirë jetën publik të karikimit për vetura elektrike në Prishtinë dhe me zërë. Si përfituse e grantit Boost 2 Kosova, një jemi lumtur që kemi pas mundësinë të bëjmë trajnimin e studenteve rreth qëndrueshmërisë së tekstilit në Kosovë. Po ashtu, për mes t'i grande, ne kemi mundësi që të marim pjesë në panajirin më të madhë të qëndrueshmërisë të tekstilit në Evropë, cila do të mbahet në Amsterdam në javën tjetër.